Lutem, më largo policin, se do përplasë, do përleshe mund. Do përleshe mund. Niko, Lorenz, Lorenz, lutem shumë, largo policin në shkolla. Dëbaj unë me hi si hihet në shkolla. Në KZS numër 3 në Shkodër janë rikthyer sërish tensionet. As përplasjeve mes protestuesve dhe policisë, Kryebashkia Akademi ka kallëzuar penalisht drejtorin dhe kreun e policisë së Shkodrës, si dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, duke i akuzuar për disa vepra penale, si shpërdorim detyre, kryerje e funksionit pas dhënies fund të tij, kryerje e veprimeve arbitrare, mosmarrje e masave për të ndërprerë gjendjen e palishme, përvecimi titullit apo i detyrës shtetërore, si dhe dhunim të institucioneve shtetërore. Akademi shprehet se shkolla Shejna Zejuka nuk është miratuar për të funksionuar si KZS. Duke qenë se kjo shkollë nuk është miratuar për të qenë në funksionin si KZS, jemi drejtuar me shkres fillimisht KQZ dhe KZS-ve, të lerojnë vullnetarisht mjediset tona në zbatim të ligjit, për asnjë reagim nga natyra për të përmbushur këtë detyrim ligjor. Akademi tha se i kanë kërkuar vazhdimisht policisë që të lirojnë ambientet e bashkisë Shkodër që duan të përdorin për KZS. Policia Shkodrës nuk është përgjigjur kërkesës tonë për zbatimin e ligjit, por ka vijuar me palishmëri, duke dhunuar dhe duke mbajtur të bllokuar ato mjedise, duke penguar bashkinë Shkodër të ushtrojë lirshëm të drejtat e saj mbi pronat në pronësi të saj. Situata e tensionuar mbetet edhe në rrethet të tjera. Në burel materiale zgjedhore janë rivendosur në KZS numër 16. Pas përplasjeve të shumta të marta në kësaj jave, dokumentacioni është dorëzuar në shoqërimin e forcave të rendit. Në Tropoj, gjykata vendosi masën arrest në burg për 3 nga protestuesit që u përplasin me policinë dhe u futën në ambientet e KZS.